me këtë ndryshim ndalohet shpërndarja e mallrave në territorin më të ngushtë të qytetit në periudhën nga ora 7:30 në mëngjes deri në ora 18 pasdite, dhe kjo do të zgjat deri në muajin mars, kur ndotja e ajrit është edhe më e madhe. Vendimi ka të bëjë me shpërndarjen e mallrave në periudhën e lartpërmendur dhe nuk ka të bëjë me lëvizjen e automjeteve të cilat do të bëjnë shpërndarjen në këtë pjesë të qytetit.